Për shëndetje të zgjidhve dhe mirë se vini në tutorialin e 7 nga mesimi në Shqip. Në këtë tutorial do të përfshim koncepte si me poshtë. qëfar është një if statement, cilët janë operatorit e krasimit, operatorit and, or dhe not, qëfar është një if else statement, qëfar është një nested if statement. Le të fillojmë me përkufizimin se çfarë është një if statement nga ana teorike. Një if statement është një blok kodi i cili do të ekzekutohet vetëm nëse plotësohet kushti që kemi vendosur ne. Nëse nuk plotësohet kushti që kemi vendosur ne, atëherë kompilatori e kalon blokun dhe nuk e ekzekuton atë. Le të marrim një shembull konkret në MonoDevelop dhe shikojmë konkretisht. Ktu kam hapur MonoDevelop, si sistem operimi do përdorim Linux në këtë tutorial. Ka marrë një variabël të tipit integer dhe e ka më inicializuar me një me një vlerë të doshme. Për të krijuar një blok if, shkruajmë if, hapim dhe mbyllim klapa rrethore. Brenda klapave rrethore do të vendosim kushtin që ne duam të testojmë. Në këtë rast po testojmë nëse x i është më i vogël se sa 1000. Le të shikojmë dhe duam të printojmë një mesazh x është më i, i vogël se një mi. Ta një po të ekzekutojmë programin, të shikojmë që si do printohet mesajë. Ja të shikojmë. x është zërësin e 54. Bën testimin nëse x vetë me këtë vlerë është më i vogël se sa një mi, futu brenda blokut. Bloku i ifit Fillon me hapjen e klaupës zarprush dhe përfundon me mbylljen e klaupës zarprush. Ky është bloku. Në këtë rast brenda këtij bloku kemi vetëm një statement i cili printon vetëm një mesazh. Ja, po shikojmë kemi të printuar në mesazhin në konsole. Kjo është pak a shumë koncepti i tij. Në këtë pozicion vendosim kushtin, pra brenda klaupave rrethore dhe poshtë kemi blokun. Ktu pastaj vendosim të gjithë ato statement që ne duam të ekzekutojmë. Nëse nuk është i vërtet kushti, për shembull, marrin që x i të jetë më i madh se sa 1000, që nuk është e vërtetë, e shikojmë nuk do të nxjerrë asnjë mesazh. Arsyeja është e thjeshtë sepse kompilatori vjen dhe bën pyetjen, x ja është më i madh se sa 1000, jo nuk është. Në këtë rast e anashkalon create blockun e if dhe vazhdon me poshtë. Cilat janë metodat ose mënyrat e krahasimit brenda if Kemi nëse ose duam të jetë x i më e madh se sa një vlerë e caktuar kemi këtë shprehje, nëse duam të jetë më e madh baraz vendosim këtë shprehje, nëse duam të jetë më e vogël baraz vendosim këtë shenjën këtu, nëse duam që të jetë e barabartë vendosim dy barazime. Është rëndësishme të fiksojmë që në çdo moment kur duam të bëjmë krahasim brenda ifit, duhet të vendosim dy barazime në rastës, në rastës që duham të testojmë për barazim. Pse duhet të vendosim dy barazime dhe jo një? Një barazim shërbën gjithmonë për vlerëdhënie. Në këtë rast kemi vlerëdhënie dhe kemi vetëm një barazim. Në rastin e dytë, kur duam të provojmë pra një barazim, gjithmonë duhet të vendosim dy barazime për të bërë ndryshimin mes vlerëdhënies dhe testimit të një kushti, sepse këtu kemi kusht. Ka rastet e caktuara që ne duam të provojmë më shumë se sa një kusht brenda if-it. Dhe si e bëjmë si e bëjmë këtë, kemi disa operatorë të tjerë, të cilët janë operatori and, or dhe not. Le të diskutojmë një herë mbi operatorin and ose në shqip po ta përkthejmë është operatori dhe. Po them dua të testoj dy kushtet, që x-i të jetë më i jet vogël se sa 1000 dhe x-i të jetë më i madh se sa 500. Në këtë rast vendosim këtë shenjën. Kjo simbolizon operatorin and ose dhe. x-i është më i madh se sa 500. Me pak fjalë kemi bërë pyetjen x i është me vogër se sa 1000 dhe x i është me malë se sa 500, nëse është e vërtet kë kusht, ekzekutohet kodi i me poshtëm. Në se nuk është e vërtet kë kusht, atërë kodi i me poshtëm nuk dhe të ekzekutohet. Ja, printojmë dhe një mesaj. Po të ekzekutohet programin, kë është e vërtet sepse plëcon të dy kushtet dhe printohet mesaj. duhet të kemi parasysh që gjithmonë, kur kemi përdërimin e operatorit and, ose dhe, du të plëcojnë të gjitha kushtet, kushti par, i dyt, i tret dhe këshume rral, as kushtet sa kemi të gjitha du të plëcojnë. Kur kemi me shumë se sa një kusht, është, një kusht është një të rrethojmë në klapa rëthore të gjitha kushtet, rëthuam të parin, tani do rrethojmë dhe të dytin. Për të i bërë me të qartë e lë kodin, për kara asë e tjera, që jemi të dëtyruar të rrethojmë në klapa të gjitha kushtet në mënyrë që të dalim në rezultatin e pritur, ose në rezultatin që duam ne. Do shikojmë dhe operatorin OR, ose. Ky pra të shënohet me dy vija dhe ka kuptimin që mjafton që njëri nga kushtet e plotësohet, ose kushti i parë ose kushti i dytë. Nëse plotësohet njëri, ekzekutohet kodi që ndodhet brenda bllokut if. Në këtë rast po them x i më e madh se sa 5000, që nuk është e vërtetë në fakt. Nuk është e vërtetë, le ta shikojmë. Por përsëri ekzekutohet mesazhi. Pse ekzekutohet mesazhi? Sepse Bën pyetjen e parë, iksi është më i vogël se sa 1000, po fillon dhe hyn direkt brenda bllokut, nuk e shikon kushtin e dytë, mjaftën që njëri të plotësohet. Ky është pak a shumë përdorimi i këtyre operatorëve and dhe or. Do shikojmë dhe një operator tjetër i cili përdoret më së shumti me variabla booleane. Le të marrim një variabel booleane. Dhe japim vlerën true. E njëta gjë funksionon edhe me variablat e tjera. Do të thonë se ne mund të bëjmë krahasime jo vetëm me integer, po mund të bëjmë edhe me double, mund të bëjmë edhe me float, mund të bëjmë dhe me strings dhe me të gjitha llojet e variablave që janë value types. Ose ndryshe këtë që kemi bërë ne deri tani pak a shumë. Ktu po themi t-ja është true. Ja po të shikojmë bën krahasimin dhe nxjerr mesazhin t-ja është true në qoftë se ose me një operatorin not mund të abem edhe pa përdërimin e ifit mi me një konsol right line operatorin not shënohet me këtë shenjen me pikë që dhe pastaj vendoset e emri variablit po të vendosin ne të ja të shikojmë se qarë dhe nga printoj ju prisni të nga printoj true sepse të janë të vërtit është true në fakt nuk printon true po printon false Pse printën false, nga vetë emri që qytë operatori not e këthe në të kundër, pra nga true e këthe në false dhe nga false e këthe në true. Kemi tani do shikojmë se qëfar është një if-else. Për të sharuar se qëfar është një if-else, unë do marrë një variabil të tipit integer, i cili do ruaj pike e një prëvimit, po them 7 vjetë. Tani do bëjmë vjërësimin se qëfar notët kemi marrë në vartësi të pikëve që kemi dhenë në këtë momentë. Për të bërë këtë, po them marrë një if dhe themi x është me malë se sa 25a dhe x është me vogël se sa 60 djeta. Në këtë rast duham të printoj një mesaj të caktuar. Ju keni marr anot të dobët. Tani po sikur mos plotësohet ky rast dhe të kaloj pra po themi normalisht për x-in të barabartë në 7/10 nuk plotësohet ky kurs sepse 7 10 nuk është ndërmjet 45-s dhe 60-s dhe, dhe automatikisht ky blok do na shkalohet. Dhe kështu se duam të shkruajmë else if x-i është më i madh se sa 60 dhe x është me vogël se sa 80. Edhe do ta rregulloj këtë punën e vendosjes së këtyre kllapave zarprush sepse do të ndryshoj stilin. Por çdo se si është e njëjta asgjë, domethënë si të zbresim këtë poshtë, si ta si ta lëmë në pozicionin lart. Kemi konsol Do printojmë nota Që keni marrë është mesatare else vendosim kushtin e 30 të fundit x i është me male bara se 8 vjeta dhe x i është me vogl se sa 100 da Në këtë rast printoj një mesaj të caktuar Ju keni mar not Shumë të mirë po thëmë Tani kemi tre mesazhet. Në qoftë se plotësohet kushti i parë, do ekzekutohet statementi që ndodhet brenda këtij bloku. Else, për ndryshe, në qoftë se plotësohet kushti i dytë, do të ekzekutohet statementi për katës që ndodhet brenda blokut. Else, për ndryshe, në qoftë se plotësohet kushti i tretë dhe i fundit, do ekzekutohet ose do shfaqet mesazhi ju keni marrë në shumë të mirë. Kemi edhe një rast tjetër që për të rrusi përthë po mund të vendosi pikë që janë poshtë 25 ose si për vlerës 100. Për këtë vendosim vetëm else dhe nuk kemi nevoj të vendosim if fare. Pse kompilatori e kuptën vetë që pjesa e ngelur e vlerave të x-it mund të marri vetëm vlera poshtë 25 ose si për 100. Dhe në këtë rast dëshfasim një mesaj. Ju keni vendosur pikët gabim. Ekzekutojmë programin dhe në rastin konkret, notat që keni marë është mesatare. Pse bën pyytin, a plëtsot këj kushti i parë? Jo, nuk plëtsohet dhe kalen të kushti i dytë. A plëtsot kushti i dytë, po plëtsot dhe printë të nota është mesatare. E veçanta e if else është kjo, që në momentin që plëtsohet një kusht në një pozicion të caktuar, pjesa poshtë nuk shikohet fare nga kompilatori. Për shkakun supozojm se plotësohet kushti i parë, e zgjidh kjo pjesa këtu nuk do shikohet fare. Supozojm se plotësohet kushti i dytë, pjesa poshtë këtij bllokut nuk do shikohet fare, e kështu me radhë. Kjo është e veçantë e përdorimit të if else. Kemi edhe një rast të fundit që që është nested if. Në këtë rast kemi testuar nëse x-i ndodhet në ndërmjet 45-s dhe 60-s dh, brenda një ifit. Ne mund ta bëjmë edhe ndryshe, mund të shkruajmë një if brenda ifit x është më vogël se sa vlera 60. Printoj një mesazh. Tani marrim një vlerë këtu që të ekzekutohet kodi sakt dhe të na dalë mesazhi. Ja tani kompilatori do bëj pyetjen x është më malë se 25a po hynë brenda bloku dhe bëj pytjen tjetër x është më i vogël se sa 60a po dhe dhe printoj pjesën që ndollet brenda bloku të ifit të dytë Tani, if i dytë quhet ndryshe dhe nested if, ose është një if që ndodhet brenda ifit. Pra, kështë koncepti se qëfar është një nested if në përgjithsi. Kështë dhe flasim në bi përdorimin e if statement, dhe shikojmë dhe në rastet e tjera, në rastet e shumëta në fakt përgjatë gjithë kursit e programimit, bashkë mirë në tutorialin e rales.